الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. صوت نكت كو يمي دشمتار سترمي أبنوتيوني داشوري برهيت الله تزوجل إذا كبتيمي إتي janë me të vërtet me një krizë shumë të madhe. Për arsye se sot njerëzit njohtohen mes tyre, bashkëpunojnë mes tyre jo për hir të Allahut azza wa jall, po bashkëpunojnë mes tyre për interesat e tyre personale ose për interesat e dunjos. Padyshim se të parë tonë, kur e kanë dash njëri tjetrin, nuk e kanë dash për hir të interesave të tyre personale, po dashuria e tyre nuk ka qenë vetëm se për hir të Allahut azza wa jall. Edhe nuk e kanë shoqëruar ndonjën përveç se kur e ka ditë se me të vërtet e donë për hir të Allahut azza wa jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Lan tadkhulu al-janna hatta tu'minu." Thotë se nuk do të hyni në xhenet derisa nuk do të besoni. Edhe nuk keni për të besuar derisa ta doni njëri tjetrin për hir të Allahut azza wa jall. Për këtë arsye dashuria për hir të Allahut azza wa jall, edhe urrëqja për hir të Allahut azza wa jall, është fryt i imanit të sinqertë. Nëse ti donë për Allah, kjo do të thotë se imani i jot është i sinqert. Nuk është iman, nuk është besim, i cilin te ka hipokrizi apo ka dyftërsi. Thonë te Ibnul Gjauzi, thonë Hejhat, mjerë për ne, shkuan vëlezërit, dolen në shesh të rathart, edhe thot, kur njerëzit pretendojnë se e dojnë njeri qetërin për Allah, dolin shesh apo delin shesh dashurie e tyre. E shes e vetëm se kur është nevojtar për çështjet e dunjos, atëre shkon edhe e thërret vëllain e tij musliman. Mirë po kur nuk ka prej tij asnjë interesi, asnjëherë nuk del edhe thotë se unë du për hir të Allahut azza wa jall. Për këtë arsye thotë Ibnul Gjauzi, thotë nëse e dëgjoni ndonjën se pretendon se e don për hir të Allahut, dije se thotë se ajo është rënacak. Allahu azza wa jall, po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, librin e tij nxisin me qëllim që musliman të dojnë edhe të amësojnë atyre vlerën e dashuris për hitë Allah të zhujen. Allah të zhujen thotë se inë lëdhina amenu wa aminu salihati se je gjallu lehum rrahmanu vëtë. Thotë se ata të cilët e dojnë apo veprojnë veprat mira edhe besojnë, Allahu në zemrat e tyre do të futë dashuri. Pra Allah të zhujen në zemrat e vlijave të ti do të futë, do të mbjellë dashuri. Allah të zhujen do t'i donë edhe do t'i dojnë robërit e ti. Une e kam cek shumë shpesh se nëse të shiron që njerëzit dojnë mos vepron do një vepër të cilën edhe i dhëron Allah, për asyri se Allah atere do të nënshmon. Po edhe nëse ti e hidhëron apo i dhëron të gjithë njerëzit, mirë po e ban që dojnë Allah, e ban një vepër për hitë Allah të zhujel, dije se atere do të dojnë edhe njerëzit. Për këtë arsyri të thonin parë tonë, gjëja e parë e cila do të largohet nga njerëzit do të jetë dashuria për hir të Allahut azza wa jall. Edhe po ashtu thonin disa nga selefit, se ti nëse beson edhe nëse e don të kenë për hir të Allahut azza wa jall, dije se Allahu do të afrohet ty nëpërmjet zemrave të robërve të vet, ku në to do të mbjell dashuri edhe të gjithë do të dojnë ty. Allahu azza wa jall na mëson se muslimanët mes tyre janë të mëshirshëm, kurse ndaj besimtarëve janë shumë të ashpër. Thotë ruhama bainahum, thotë ata janë të mëshirshëm mes tyre. Ata e dojnë njëri qetrin, edhe kjo aludon se në zemrat e tyre kanë dashuri për hir të Allahut azza wa jall. Kur që thot ndaj besimtarve, thot janë shumë të ashpër, shumë të egër. Edhe kjo në mëson se si duhet që qetë muslimani ndaj vllajt të tij musliman, edhe si duhet që qetë ndaj qetrit. Kurse ata të cilët pretendojnë se duhen për hir të Allahut, edhe kurse në fakt dashuria e tyre është për interes, ditën e kiametit kur do dalin para Allahut azza wa jall do dalin shesh dashuria e tyre. Allahu azza wa jall thot el akhilau yawma idhin ba'dhuhum li ba'd, thot a ditë shok të cilët kanë qenë në dunjë kanë pretenduar se duhen për hir të Allahut, a ditë do të qenë armiq të njëri tjetrit përveç atyre të cilët janë dashur me të vërtet për hir të Allahut azza wa jall. Ata Allahu azza wa jall do t'i merr ditën e kiametit, do t'i hul përballë njëri tjetrit,
edhe do t'i rikujton momentet e tyre të cilët kanë qenë dunjo. Për këtë arsye thot Allahu Xhel, "Wa nazana ma fi sudurihim min ghillin." Thot se ne u kemi marrë, u kemi larguar nga zemrat e tyre urrëqen. Tek ata nuk ka urrëqe. Ikhwanin, vllazni, për hir të Allahut Azza Xhel, thot Allahu Xhel ala sururin mutaqabilin. Ku ulën edhe njëri qetri diskutojnë, i cekin ato të mira të cilat i kanë bënë dunjo, ftyrat e tyre u ndriçojnë edhe e cekin apo den qesh dashuria e vërtetë të cilën e kanë bënë apo e kanë pasur këtë dunjo. Për këtë arsye mos u mashtro. Nëse mashtron vetveten, di se Allahu Azza Xhel nuk ka mundësi ta mashtrosh. Allahu Azza Xhel do ta nxjerr atë cilën ti e ke në zemrën tënde. Edhe këtë dunjo, mirëpo do ta nxjerr edhe ditën e Kiametit në ahiret. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thotë se tri gjëra apo e ka shiju ëmbëlsinë e imanit ai i cili i posedon tri gjëra në zemrën e tij. Nëse e don Allahun, edhe e don pejgamberin sallallahu alejhi wasallam shumë, edhe nuk ja bashkan gjithë dashurisë së tyre asnjë dashuri tjetër. Nëse një njeri e do një vëlla musliman për hir të Allahut, jo për hir të interesit, edhe i thotë se unë du për Allah si musliman, jo se kam interes ndaj teje. Edhe thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ai njeri i cili urren që të kthehet në kufër, urren që ta mohon Allahun ashtu siç e urren që të mirret edhe të hedhet në zjarr. Pra nëse njeriu i posedon këto tri cilësi në zemrën e tij, vetëm se e ka shiju imanin apo e ka shiju ëmbëlsinë e imanit, edhe është plotsu imani i tij. Pra nuk ka mundësi që të shijohet imani, nuk ka mundësi që të plotësohet imani derisa ti nuk i posedon në zemrën tënde këto tri gjëra. Për këtë arsye thot pejgamberi sasem, thot pejgamberi Allahu ta xhel, thot men ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala imanahu. Thot se ai njeri i cili don për Allah, urren për Allah, edhe thot je për Allah, edhe kur ndal nga harami ndal për Allah, thot vetëm se është plotsu imani i tij. Po ashtu ceket nga Ebi Idris el Khovelani, thot se shkova thot xhamin e Dimeshkut, edhe kur shkova thot xhamin e Dimeshkut e pash një djalë të ri aty mbrenda, edhe i pash se njerëzit kur kishin mos marveshje me tyre shkonin edhe konsultoheshin me te, edhe i pyta se kush është ky djalosh. Atëherë më thanë se kjo është Muadhim i Xhebelit. Edhe e dija tha vlerën e Muadhim i Xhebelit, shoki i pejgamberit Allahu Azza wa Jall. Tha atëherë thot nesër mi tha shkoa tha maherën xhami. Mirë po e parë se Muadhim i Xhebelit ishte pas dal para meje. Atëherë pasi që u fal, tha shkoa dhe u afrova afër tij. Edhe i thash o filan, du për hir të Allahu Azza wa Jall. Edhe më tha a do me të vërtet për hir të Allahut. I thash po vallahi vetëm Muadh du vetëm se për hir të Allahut. Tha ai sigurt që do për hir të Allahut. Unë tha po, tha du për hitë Allah të zëvqen. Atere tha epshir, për gozohu, se e kam dëgju për ameni sara Allah ve sellem duke thënë, se ata ja kam premtu dashurin time atyre të cilat duhen për hirë timin. I japin njëri qetrit për hirë timin, edhe vizitoj njëri qetrit për hirë timin, jo për hirë të interesave të dunjos. Edhe thot Ebi Malik el Eshari, tha se ishim e për ameni sara Allah ve sellem me një tubim. Edhe pejgamberi Allahu Teala tha, o ju musliman, dëgjoni, meditoni. Tha se ka nga njerëzit të cilët nuk janë pejgamber, edhe nuk janë shahida, nuk janë dëshmorë. Mirë po pejgamberët edhe dëshmorët do të kenë atyre lakmi ditën e kiametit. Për arsye se Allahu do t'i afron ata afër vetit. Edhe atëherë u çuditën sahabët. Edhe u çu njëri nga njerëzit nga të pranishmit, edhe ishte prej nomadëve, i tej kaloi krejt shokët e vet edhe shkoi te pejgamberi sasem. I tha ja Rasulullah, a ka atë ditë të cilat njerëzit të cilat do të marrin lakmi pejgamberit edhe do të marrin lakmi shahidat? Pejgamberi sasem filloi që të posjeshin. I tha po, ata janë njerëz të cilët nuk i lidh fare fesnia, nuk i lidh gjaku, ata nuk duhen për shkak se janë të afër me tyre, ata nuk duhen për arsye se kanë interes me tyre, po dashuria e tyre është e pastër për hir të Allahut Azza wa Jall. Thotë pejgamberi sasem se Allahu do t'i merr atë ditë, do t'i ulë në minbera nga drita, ftyrat e tyre do të bëjnë dritë, rrobat e tyre do t'ju ndriçojnë, atë ditë do t'u marrin lakmi të gjithë, atë ditë të gjithë do të frikojnë nga tmerrat e ditës së Kiametit, mirë po ata atë ditë nuk do të frikojnë. Për arsye se ata janë evlija të Allahut, për ta nuk ka as frikë, as nuk ka tmerr ditën e Kiametit. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thotë se sabatun yudhilluhum Allahu fi dhillin, la dhilla illa dhillu. Thotë se shtat grupe do të jenë në një hije ku nuk ka hije atë ditë përveç hije arshit të Allahut. E një nga ato grupe do qenë ata të cilët janë dashur për hitë Allahut edhe janë urrejt për hitë Allahut e zhujel. Për cilë Enes ibn Malik thot se erë një njëri të pejgamberi sasem,
I tha, ja Rasulullah, kur do të ndodh kiameti? Peygamberi Allah të gjellë i tha, qa ki përgatiti për ditën e kiametit? Thot, ja Rasulullah, unë e s'kam bërë shumë adhurime. Mirë po thot, unë e du Allahun, edhe e du Peygamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot, Peygamberi Allah të gjellë, se ditën e kiametit njeriu do qëtë me atë të cilën e ka dosht në dunjo. Nëse e ki dosht Allahun, do qesh me Allahun. Nëse e ki dosht një filan futbalerin, edhe ki thonë që unë atë adhuroj, edhe për ta vdes, ose e ki dosht një krijes, një vajz, e shmen pas dashuris, pas, aja, e shmen pas saj, edhe dashuria jote i ka te kalu krejt kufit e normalës, dije se ditën e kiametit do qesh me ta, edhe do qesh pa dyshim se në gjehenem, ashtu si shlamson edhe pe amenis, asenem. Pro njeriu ditën e kiametit do qetë me atë të cilën e ka dosht në dunjo. E lusë Allah nëse u gjithë që të nabën nga ata të cilët e dojnë Allahun edhe e dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wa kulli qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nëse dëshironi ta dini se çka do thot dashuria për hit Allah të zujet, dëgjoni këto dy tre raste të cilat do të çeki në vazhdim, të kanë rase të më thonë parve tanë të sjetë e kanë kuptu mirë fjallëm, nocionin, dashuri për hirtë Allahut Azogjel. E cek Hakim ibn Hizam thot se e takova, thot Abdullah ibn Zuberi, pra gjallin e Zuberi ibn Al-Awamit radiullahu anhu, thot se e takova edhe e pyta, o filan, ka vdek prindi jot, tha po, sa pare i kalon borç, apo sa e më borçet e ti? Edhe ja cek Abdullah ibn Zuberi thot se prindi im kalon kasht hola borç. Thot Hakim ibn Hizami, thot se une gjysën ati ja paguj, i aloj borgjin ati. Nuk ka vet Hakimi a ka para, apo nuk ka. Nuk e ka interesu, mirë po ka dash për hitë Allah të gjertë, tja non vlavit vet borgjin, edhe tja lehtëson prengat edhe mërzit gjallit apo familjes ati. Për këtë arsye, thonë të Hakimi, gjdo mundjes kur unë uzgjoja edhe shihja në porin tim se ka një njeri, i cili ashtë nevojtar, edhe tha une këtë e shihja se është begati e madhe prej Allahut, edhe falendore Allah në zogjen, edhe tha shkoja edhe i ndihmoja. Mirë po tha këtë, kur unë tha uzgjoja tha në mëngjes, edhe e shihja se në borin tim nuk ka arë askush kërkon prej meje, tha kjo për mu ishte musibet fatkeci, tha dhe tha për këtë qëshje, tha une kërkoja prej Allah të zogjen shpërblim, se një njeri nuk ka arë të une me më kërku dhe me thëmë mjallon borgjin ati. Cekat se e isa të mërë edhe Fethul Musri, ty shok, e cek Fethul Musri thot se shkova deri tek vllajim për të cilën e doja për Allah, jo për interes. Tha shkova tha te ai, kërkoja tha të marr parë se nuk kisha ata të holla. Kur shkova tha nuk kishte ai sa të marr, tha nuk kishte aty prezant. Tha dhe dul tha shërtori i vet. Atëherë i thash ku është Isa, tha nuk është prezant këtu. I thash bëma kesën ku i mban të hollat e veta. Atëherë më dha kesën, tha i mora 2 dinar. Edhe shkova tha dola tha prej shtëpisë. Kur u kthy Isa të marr te shtëpia e vet, i tha qërtori i vet, i tha se ka ardh Fethul Musili edhe ti ka morë 2 dinar. Tha a është kjo e vërtet? Tha po, tha kjo është e vërtet. Nëse është e vërtet, atëre unë tha do të marë edhe do të liroj. Edhe e merë Fethul Musili, Isa të marë, e merë e shikon kesën, me të vërtet e shojnë se i mungojnë 2 dinar, edhe atëre e merë e liron ropreshen e ti, për arsye se aje konsideron të këtë krenari, fisnikri, bujari, e ke u krenote se ka arë një vla i veti musliman, nuk e ka vetë, ka arë dhe i ka mërë të holat, edhe me këtë e shprejtë, dhe më thonë, dashurin të madhe të sinë e ka pot dhe i vla i vetë musliman. E cekë Muhammed, apo Gjafer Muhammed ibn Ali, thot nëse ti, thot a e mini thot ju edhe vëndoni dorën gjepin e vlavi tanë, pa mu se vetë ata aspa. I thunë jo, thunë atëri ju nuk duheni për hitë Allah të gjithë, ju nuk keni vlezë. Për asysi e ti nëse e mërë dhe bëndon në kush dorë në gjepin ta në dorën e vetë, atër e shka i thue? I thue pjellës. Nuk i thue që në du për Allah, se nuk i ka vëndu dorën e vetë, për qëfë, do shta ka posë nevoj. Për këtë arsysi, kërë një njëri të e bojrejra, shka i ta? Tha, ja e bojrejra, po du për Allah. Tha, a i dit drejtet të cilët janë ku duhet njëri për Allah. Tha, jo, tha, tregomi. Ti nëse, tha, dinarët e tu edhe dirhemat e tu të sjetë i posedon gjepin tanë, unë e jam ma meritorë se sa ti. Atëherë tha vallahi Ebu Hurera, tha ende tha nuk e kam arrit këtë gradë. Tha atëherë tha largo. Kur ta arrish këtë gradë, tha ia tha te unë dhe thumë tha se du për Allahun azza wa jall. Pra unë jam më meritor për dinarin tanë, dirhemin tanë se sa ti. Atëherë kjo do thosë se ti e don për hit Allahun azza wa jall. Mirë po sa muslimanë sot vdesin për fukara Allahut. A të intereson ti? Asnjë nuk të intereson. A ka shkuar me një dhënë edhe se çati nuk e jep, që e ki borx para Allahut azza wa jall. Mirë po dije se Allahu azza wa jall furnizim shata ka dhënë, kam me ta marr. Furnizimi nuk është i jotit. Fënizimi është i Allahut azza wa jall. Kujt don i çon, kujt do t'i amë. Mirpo ti nëse nuk di ta shfrytëzosh, dije se Allahu azza wa jall ka më të marr, pastaj mos vajto
edhe mos u anko, sepse Allahu ta ka marrë atë pasuri. E lusë Allahu Azza wa Jalla që ta ban nga ata të cilët e dojnë vetë vetën e tyre, vetëm se, apo duhemi mes nesh, vetëm se për hitë Allahu Azza wa Jalla. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimi s-salat.